Para disa ditës në Vlorë, pritet të zhvillohet Mbledhjet e qeverisë së ardhshme në Vlorë dhe Durrës për Prezi Zogajnia, një vazhdim i fushatës elektorale. Ishalati kryesocialistit pohon se ka ardhur koha që Rama të flasë për zgjidhjet e jo më për problemet. Duken sikur këto takime janë vazhdim i fushatës elektorale. Në flitet sërish për probleme, mund flitet prapë për probleme, por zgjidhjet kanë përfunduar. Vendi një fitusin. Ai ka bërë qeverin e ti, pavarësisht se nuk është miratuar ende në parlament. Pra është koha që Rama të flasë për zgjidhjet dhe jo për problemet. Zgjidhjet thotë se i ka fituar alianca PS-LSI, ndërsa ish opozita e bashkuar, sipas Prej Zogajt pushoi se ekzistuari që në fushat. Për këtë, këshilla për partitë e vogla të koalicionit të majt është që të mos kenë shumë iluzione dhe të ndjekin sugjerimin e Dritroa Gollit për të bashkuar në një forcë të vetme nëse duan të mbijetojnë politikisht. Me këtë sistem dhe me këtë marrëdhënie, ato janë parti pa të ardhme. Pavarësisht se marrin votat mjaftueshme për të përfaqësuar në kuvend. Kështu që një zgjidhje do ta kërkojnë vetë dhe një nga zgjidhjet është që të dalin nga marrëdhënia me partinë e madhe që si thua i shfrytëzon, por nuk mundson përfaqësimin e tyre. Më duket një këshill e drejt në kontekstin e ngjarjeve dhe të fatit këtyre partive. Nuk e fshesë se është habitur që Rama nuk e uroi lulëzim Bashën pas zgjedhjes si kryetar i ri i demokratëve dhe citon Shakespeare-in për të treguar pse Basha nuk duhet të cilët në të njëjtën mënyrë. Cili është gjesti i ri prej rilindësi, kur mungon edhe një urim që është elementar për etikën dhe në këtë kontekst duke mos njohur, si thua, homologun e ti, këto shakat nërthoza në Facebook e humbasin stofin e shakas dhe në gjajnë pastaj si mistres lëqe. Me gjithat e unë mendoj se Basha nuk do të përgjigjet dhe nuk do t'i përgjigjet me gjestet tila. Bilesat kisha një shkrim, Shakespeare në mëson se duhet t'i trajtojmë të tjerët si pas dignitetit tonë dhe jo si pas veseve tyre. Për Zogajn, është kjo kultura e komunikimit që duhet të ketë kryetari i ri opozitës, ndërsa shton se Rama humbi një shans që ndoshta mundet ende ta rekuperojë.